Xhierja e rakis në mënyrë tradicionale vazhdon të jetë e pranishme në shumë familje në zonën e Lunçërisë. Leni Nasti në moshën 60 vjeçare prej vitesh nxjerr produktin e rakis nga vreshtat e saj. Përveç vreshtit të saj, ajo grumbullon edhe sasi të konsiderueshme rushi nga bashkëfshatarët e vet. Ajo ndërkohë tregon mënyrën se si vazhdon të ruaj dhe trashëgoj ndër breza nxjerrjen e rakis. Ka dhe kazani shumë vjeçar brez pas brezi të cilin ajo e ruan dhe e kallajis. Ne kemi shumë vite, kam shumë vite të pare tanë, po dhe ne unë shumë kam 20 vjetë që bëjë rakin vetë në shpi, pasi tani është koha e rakis, se mbledhim rushin, ne shtypim e lëm të fermentohet 10-15 ditë, pasaj e nxjerrim, kemi vetë veshin to. Disa familje që nuk kanë e blejnë rushin, e bëjmë pasaj bëjmë vetë rakin. Unë një vreshtë të vogël kam në fakt, po kam 15 vjetë. Jo, prodhimin ne bëjmë sa për vetë tonë. Edhe për të afërmit tanë që jo duhet. E konsumojmë për vete dhe për të familjarë tanë, jo nuk e shes. Kazanin e kemi tonë, ne kemi kazan të parë fare, kam patur gjyshi, vjeri, vjera, pa e bëjmë dhe ne. Kazanin pasi mbarojmë brënda një viti, do më që se ne bëjmë 30 kazan, e shpijem e kalajisim atë kazan, që ta kemi gati se në qose ne lam pa kalajisu, a e lëshon një rem të kuqe dhe rakia nuk dele barë. Këtë kazanin unë e kam zjerë që e kam filluar që në orën 8 mëngjezit. Dhe këtë kazan, unë është kazan i vjetër, e kam patur gjyshi dhe gjyshe burrit, edhe të tilë përdorim nëse pasi s'kemi dhe shumë rushëm për kazan të mëdhej, se tani kanë dalë dhe kazan modern, po neve këta kemi përdorur në fakt. Dhe këtë kazan kryen deri në 5 kg rakit mirë, që e lëm me gradë në 19 gradë e gjysëm. Edhe pse na tregon pak nga sekreti i nxjerrjes së rakis, përsëri ajo i mban disa për vete, sepse cilësohet si anvisa që nxjerr rakin më të mirë në zonën e Lunçërisë. Varietetet e rushit janë të dyllojshme, por cili është sekreti për nxjerrjen e një rakie sa më të mirë, na i shpjegon 60 vjeçarja Leni Nasti. Sekreti i rakisë është që rushin duhet ta lësh 15 ditë që të fermentohet një herë, pastaj kur e shikon që hulet mushi, që i themin edhe lëngu, duhet ose ta nxjerrësh ose ta izolosh fort, që mos marrë ajër, se ai thartohet edhe nuk del raki, del e prishur, del si uthull. Për raki ne kemi sheshi bardh dhe sheshi zi, ndërsa për verë është një vërnac, i themi. Fëmijët e mi njëherë janë shumë pasionuar, sidomos djali i madh i ka qejf këto gjëra, vjen gjithmonë në kohën e mbledhjes, tani në nxjerrjen e rakis, vjen gjithmonë. Vitet e fundit, vreshtaria ka njohur rritjen më të madhe, kjo fal edhe mbështetjes së AZBR-s dhe investimeve në sektorin e bujqësisë. Si zonja Leni, ka edhe shumë anvisa në Lunçëri që vazhdojnë të nxjerrin rakin në mënyrë artizanale.